Mbar bota kremton festën e Kurban Bajramit, një nga datat më të rëndësishme të kalendarit islam. Më pak pelegrinëse zakonisht u gjendën në qytetin Mina të Arabisë Saudite, në ditën e parë të ritualit treditor të gjuajtjes së djallit me gur. Kjo për shkak të pandemisë koronavirus. Rituali vjetor zakonisht tërheq miliona besimtar nga e gjithë bota, të cilët qëndrojnë krah për krah. Të veshur me rroba të bardha dhe me maska fytyre, pelegrinët, burra dhe gra, gjuajnë me gur për 3 ditë në Mina, më pas kthehen në Mekë për të lutur në xhamin e madhe në fund të haxhit. Kurban Bajrami bëri që sheshet dhe xhamit në Turqi të tej mbusheshin me besimtar. Presidenti Recep Tayyip Erdogan zgjodhi Çiprën Veriore për të kremtuar këtë fest. Pas faljes, mesazhin e përqendroi te politika. Ai ofroi që dërgonte ushtrin për të menaxhuar aeroportin e Kabulit në Afganistan pas tërheqjes së plotë të trupave të NATO-s. Para së gjitha, Shtetet e Bashkuara do të rreshtohen krahasisht në marrëdhënie diplomatike. Së dyti, sa i përket logjistikës, ata do të na vendosin në dispozicion çdo gjë të mundshme. Në Afganistan nuk ishte një festë qetë. Disa raketa goditën kryeqytetin gjatë faljes së Kurban Bajramit në Pallatin Presidencial. Fatmirësisht nuk ka pasur të lënduar, ndërsa autorët nuk dihen ende. Besimtar të shumt në Egjipt, Jordani, Siri, Irak dhe Jeruzalem të imbushën xhamit dhe hapësirat publike për të falur Kurban Bajramin. Ndryshe nga viti i kaluar, kufizimet për luftimin e pandemisë janë lehtësuar, duke mundësuar më shumë liri për qytetarët. Më në fund mund të përjetojmë atmosferë bajrami. Vitin e kaluar patëm kufizimin e lëvizje dhe lutje dhe nuk mund të ketë bajram pa traditat e zakonshme. Falë Zotit, ne e mundëm koronavirusin. Më vjen mirë që të gjithë janë të lumtur. Shpresoj që njerëzit të ruajnë distancën dhe të marrin vaksinat. Festa është një përkujtim për gatishmërinë e profetit Ibrahim ose Abrahamit për të sakrifikuar djalin e tij me urdhër të Zotit përpara zëvendësimit hyjnor të minutit të fundit me një dash. Muslimanët bëjnë kurban në këtë ditë dhe mishin e ndajnë me të varfrit dhe të afërmit.